Brenda institucioneve të larta të Bashkimit Evropian, duket se ka ende përplasje sa i përket zjerimit. Përfaqësuesi i lartë i politikës së jashtme në Bashkimin Evropian, Josep Borrell, ka thënë këtë të premte se Unioni duhet të përgatitet për të shtuar me 10 anëtarë të rinj për kundërshtisë për zgjerimin në një afat deri në 2030 të presidentes së Parlamentit Evropian, Ursula von der Leyen. Borrell është rreshtuar në krah të presidentit të këshillit, Charles Michel, dhe komisionerit për zgjerimin, Oliver Varhelyi. Unë mendoj se lufta në Ukrainë ka pasur një efekt kolateral që është përshpejtimi i procesit të zgjerimit, i cili është sigurisht një proces i bazuar në merita. Një shtet do të bëhet anëtar kur të plotësojë të gjitha kushtet. Por, në të njëjtën kohë, mendoj se është mirë të kemi një objektiv politik, një horizont, për t'i dhënë një shtys politike procesit. Dhe gjithashtu për ne, sepse po, edhe ne duhet të përgatitemi për një zgjerim që mund të shtojë 10 anëtar të tjerë në Bashkimin Evropian. Sipas përfaqësuesit të lartë, presidenca spanjolle ka propozuar që të mbahet një takim ministror së bashku me ministrat e Ballkanit Perëndimor, dhe ai do të mbahet në fund të muajit tetor. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe presidenti serb Aleksandar Vučić pritet të takohen me 14 shtator me ftesën e Borrell. Në 14 shtator do të organizojnë një takim të ri të dialogut të nivelit të lartë ndërmjet Kosovës dhe Serbisë si letësuesi këtij dialogu për të kërkuar zgjidhje. Çështja e zgjerimit ka nxjerr hapur debatet brenda zyrtarëve të lartë të Bashkimit Evropian, edhe pse një përplasje mes dy personave më të rëndësishëm, presidentes së Parlamentit Ursula von der Leyen dhe presidentit të Këshillit Charles Michel, është artikuluar shpesh nga mediat europiane.